unë sot doja shumë të flisja për atë figurën e një njeriu, e një qytetërimi, e një Shqipëri e tërë, për figurën e grave në shoqërinë tonë, cilat të kohëve të fundit në përmitingjet e Edi Ramës janë në bërë objekt tallje. E kemi parë se si Edi Rama na del gjithmonë në fushat me një listë të gjatë grash kandidate të kabinetit të vet. E kemi parë se si Rama i ka përdorur gratë si mbulesë për një realitet hidhur që jetojmë në këtë shoqëri. Ama dua ta them troç, për Edi Ramën gratë nuk janë forcë politike, për Edi Ramën gratë janë propagandë e tij e pastër politike dhe përdoren thjesht si numra dhe asgjë më shumë nga kabineti i tij. Përfaqësimi nuk është kur gratë heshtin. Përfaqësimi është kur ato flasin me zë dhe me përgjegjësi të madhe. Për Edi Ramën në këtë qytet, ata që i ka takuar në rrugë të këtij qytetit, përveç se i ka tallur, brutalisht i ka përdorur shpesh herë si turma banale, edhe kryesisht gratë në përmitingjet e veta. Gruaja shqiptare nuk është zbukurim elektoral. Është ajo që zgjohet e para që në pikë të sabahut, ajo e fundit që fle gjumë, është ajo që mban shoqërinë, është ajo që punon me ndershmëri, është gruaja e fasonerisë, është gruaja që punon në furt bukës, është pastrusja, është sanitarja. Edhe ky është përfaqësimi politik për cilin Lëvizja Bashk flet dhe do vazhdoj të flasi. Gruaja shqiptare mban bisupe gjithë barrën dhe gjithë gjykimin moral të një shoqërie. E di, është e vështirë edhe ndjes, por e kam edhe unë shumë të vështirë të flas sot për gratë shqiptare. Kur vendosa të flisja sot, unë nisa nga fakti se ditëlindjen sot e ka IMM, edhe ajo nuk është këtu, por është në emigrim. Mbush plot 52 vjeçe. Dhe në 52 vjete ka pritur, e ka duruar, e ka luftuar për një jetë më të mirë. E në fund, u lodh. U lodh dhe u detyrua që t'ikte nga Shqipëria e të punonte si emigrante në Greqi. E di, ky është jo vetëm premtim për IMM, ky është premtim për gjitha gratë, për gjitha zonjat, për gjitha nënat, por jo vetëm për gratë, por për gjithë ju, që për Lëvizja Bashk, jo vetëm që nuk do ju lorim baltë, por do luftoj për një shoqëri më drejtë, më të barabartë, për mundësi për të gjithë. Këtë vend do e bojmë. E reja do lindi jo vetëm nga zëri grave, po i të gjithëve neve.